Unë e meta, as të shpia, as kërkun, as nuk delke kush që më jep një copë bukë. Dhe i kështu ta vinë milicia fill. Kom nejt 2 muaj ditë nëpër Malije të Kosovës. Jem shku të një miqë Mitrovica, ai më ka marrë, kam pas miqë, vllau i baba e ka pas këtë. Ta jem strehue, një muaj e gjysë, deri si ma ka sigurue një ftesë për më shku ushtar. Nëse është ftesa jeme. Po e ka marrë ai dikun. E ma ka thonë që mi merë që të ftesë edhe gjuhën e disha ka pak gjuhën serbo-kroate, që të vetë kush po shkoj ushtar. Edhe me që ato dy herë më ka nalë në tren policia, ku po shka në ushtar, më bëjsh në gjuhën e vetë, banë ushtar i mirë. A ki letër njoftim? Jo, unë e kisha letër njoftim, po se deklarojsha se po shkoj ushtar i Jugosllavisë, dhe më do të në Kroaci. E tash jo mojt gjyqi. Aty kom jetue 10 vjetë. E kom provu im dalë në Austria, ne në s'kom mujtë, kom në Kroaci. Qa të kom e? Deri që ka fillu lufta në Kosovë. E tash, jo është mojt gjyqi, Ademin e kanë dënue. Po pa konti këtu heq u majt gjyqi. Po po në Klinë mojt. Gjykatë se konë Zef Maliku. O, Ademin e kanë dënu, Adem Brezin e kanë dënu 2 vjetë e gjysë. Nuk Bardhokën nuk e kanë dënu ato. Me kusht. Ato me kusht diçka po më duket. Mua më kanë qitë kështë jam kryesori, nuk më konë kryesori. Në më thonë isha ti grupit. Ata tjerë kam shtu dikush me njësi, dikush me porë, po mu më kanë dhënë 5 vjetë burg. Në mungesë. Edhe tash, që ato 5 vjetë burg që këm pasë në mungesë, s'këm qëllu në shpi, 10 vjetë ma kanë maltretu familjen. Dikush me dhonë një lajm ose një njeri ngjajshëm, o ardhë, o konë, bastis, maltreto, bastis, maltreto. Dhe këtyre në, 3 vjetë s'ko mujtë me komuniku. Se u dhez lufta në Kroaci, 3 vjetë s'kesh ma lidhje. Mas 3 vjetë apet po vish me naj letër ose me naj fjalë, pas do kush e djemë misë atje, kur vishin ata në herë rrallë, mirë është. So, vujtje kem pas shumë, maltretime kem pas shumë. Edhe, kur nis lufta në Kosovë, ardhë vllau, se unë i kisha grunë, u martova atje, grunë me fëmijë. S'kisha ku mi lanë. Jo, e kum provu ju marrë në Kukës, kum lyp vend strehim, s'kum mujt me bo, ma me pru familjen. Po tash, ka konë që kë komandant Hysem Berisha në Kukës, tha, ty i ki, tha, tre, ka pes vllazën i ki, tha, tre, tha, janë lejmëru, tha, po tjerë, tha, nuk janë, tha, ka gjashtë e ka shtatë, nëse ka nevojë, tha, në trasin vetë aty. Një herë, tha, jo. E që së ndihma humanitare së i kum punu, tash i shkju në luftë, përfundoj lufta, tash e më këthy në vendosë. Fill mas luftë më këthy. Fill. Ja, për shembull probleme mu ka thonë këta, këtu të nam kanë thonë, mundet me të përnjek kur do herë. Po në Serbi mos gabo me shku, as në Malzi mos shko, se i ki atë farë. Po në fuqi. Nuk harrojnë ata kur. Pra me bo marrëveshje Kosova me Serbin për mi dënu këta, për shembull, çka Kosova i lypë serbët atje, i dënon Serbia, i mojnë burgun atje. Po me bo këto marrëveshje, në është një duhet mi mojtë 5 vjetë burgun, apet. Ndër të tjera dhe pas kaq shumë viteve, ai nuk shprehet pishman për punët të cilat i ka kryer. E jo, si këmë pishman pikën, hiq. Ma mirë më morë me aktivitet, si do ku do, ose çdo njeri që thojnë me murin ku të nis me murus, ka i tull, ka i tull, marot kaloja. Unë pak, ky pak ma shumë, ti pak ma shumë, edhe mrrim ato që po dojmë na. A kom për shembull për shtetin, për venin, se njeri me ma shumë se me dhonë jetën nuk ka kur gjo. Po do aktivitete ose do sene kish mungesë, pare, materialit, si s'kishe mjete financiare, ti s'mëshe me bo gati kur gjo, veç me dhonë qatë shpirt vetë. Edhe besa besi bash, nuk guxojshe me bo biseda bash edhe me kërkan. Ata që ishin për shembull që më ishin me bo biseda, ata kushtet e kishin jo të mira, komtar sa dush, me dhonë një jetë sa dush, kur dush, jo organizim të fuqishëm me pas. Ose, qysh me thonë, si që boni Adem Jashari apo UÇK-ja, ai ka pas tjerë njerëz, tjerë fuqia, po njeri me përvoja.